laboratori i virologjisë, Institutin e Shëndetit Publik, ka konfirmuar me natën e mbrëmshme dy raste me COVID-19 apo siç e njohim tani më të gjithë koronavirus. Bëhet fjalë për një rast të importuar nga Firenze, njëri 20 vjeçar i cili ka udhëtuar në automjetin e tij dhe ka hyrë në Shqipëri nga pika e Hanit Hotit dhe një kontakt i ngushtë familjar infektuar me koronavirusin COVID-19. Strukturat shëndetësore po trajtojnë të dytë prekurit, faktikisht djali dhe babai, të cilët janë në gjendje të qëndrueshme shëndetësore dhe po vijojnë të ndiqen nga ekipet specializuara mjekësore në spitalin infektiv.